ankesat e konsumatorit janë shumë të rëndësishme për menajim në cilsis. Edhe pse të pa të ato përbë një burim mjaftë të mirë informacionin në lidhje me konsumatorin. Ankesat i mundësojnë organizatës të njohin problemet në lidhje me produktet a shërbimet, veçenërisht ndryshimet mes përqëmërive të konsumatorit dhe performansës aktuale. Kritikat janë të bezdishme, sidomos kur bëhen për një produkt a shërbim për të cilin organizata apo punon fort. Me gjitha të kritikat nuk duhet të marrën personalisht. Të para në një këndvështrim tjetër, kritikat janë shumë të vlefshme dhe mund të ndryshojnë krejt regullat e lojes. Ja disa nga arsuet pse. Nëzitja knatsisë të konsumatorit. Shumë persona, ndoshta edhe ti vetë, kur janë të pakënaqër me një produkt, nuk flasin, Pra dhe ata që flasin shprejnë mendimin e tyre, por edhe të konsumatorve të tjerë të pak nachur. Kur organizata shikon feedbackun e tyre, e vlerëson e jep një zgjithje, konsumatorin betet i kënachur. Ndikim në emrin e mirë të kompanis. Të mbash një kanal komunikimi ku konsumatorit mund të raportojnë problemet e tyre, apo eksperiencat e tyre pozitive apo negative me produktin, ndikon në emrin e mirë sa me hapur e transparent të të jetë kompania me konsumatorin, duke i treguar se për të konsumatori është i rëndësishëm, duke ju adresuar vërejtjeve ankesave e duke i zgjidhur ato, aq që më të këna që do jenë konsumatorët, e aq që më të i kjo në emrin e mirë. Përmirësim i politikave dhe procedurave Politikat e procedurat janë regulatore për e curin e biznesit, në mënyrë sa më korekte, por ato nuk funksionojnë gjithmonë në mënyrën më të mirë të mundshme. Feedbacku negativ mund të japë sinjale se qëfar nuk po shkon mirë në proceset e brëndshme. Në të njëtë në ko, organizata mund të marrë informacion edhe për punojës të saj, nësa ata po kryen punën si që duhet. Për ditësim produkti apo shërbimi Kur konsumatorët hasin probleme, lidhër me produktin a shërbimin, apo karakteristikat të tyre, Atëherë duhet të vlerësohet kjo gjë, pasi në këtë mënyrë ata japin mundësinë për përmirësim, për të rregulluar diçka që nuk funksionon, për të përditësuar produktin me elementet e nevojshme, apo për të shtuar karakteristika që organizatës as nuk i kanë shkuar në dërmend fare. Përmirëson komunikimin me konsumatorin. Feedbacku i konsumatorit mund të shërbejë si një kanal komunikimi me ta, Shumë konsumator largohen nga një kompani pasi mendojnë se ata nuk vjen fare vesh. Pra ndaj, nëse kompania të regon angazhimin e saj në marje në konsiderate opinionit të konsumatorit, atëherë, konsumatorin djeti kënachur dhe të përha për shtypjen pozitive. Por, si mund të meret feedbacku nga konsumatori? Forma me zakonshme e marje së feedbackut është në përmjet anketimit. Anketimet duhet të skicohen në mënyrë të tillë që të japin informacionet e duhura për të marrë vendimet. Duhet të vendoset gjithashtu se kush do të realizojë anketimet. Do realizohen nga vetë kompania, një person apo departament i veçantë, apo nga një kompani tjetër e angazhuar pikërisht për këtë proces. Hapi tjetër është përcaktimi i grupit të fokusit, ku do realizohet anketimi do të gjithë konsumatorët apo një segment i tyre. Pastaj, duhet të përcaktohet mënyra për shtachme anketimit. Anketimet formale janë me të zakonshme, por mund të përdojnë edhe intervista balë për balë, intervista me telefon, grupet e fokusit e tjerë. Anketimet formale me shkrim kanë kostët të ullët dhe mund të analizohen lejtë, por nga anë atjetër duhet të plëtsohen në një numër të malë konsumatorështë, dhe shpesh mund të mos japin informacionin e duhur. Nga ana tjetër, intervistat dhe grupet e fokusit kërkojnë një numër më të vogël konsumatorësh dhe sigurojnë informacion cilësor, por kushtojnë e kërkojnë kohë për të realizuar. Gjatë realizimit të anketimit, duhet të shmangën pyetjet e paqarta, ato që trajtojnë disa çështje një herësh, jargonin që të anketuarit mund të mos e kuptojnë etj. Çështja e fundit që duhet të trajtohet është formati anketimit dhe mënyra regjistrimit të të dhënave. Në këtë drejtim, në andimon teknologjia moderne, programe të ndyryshme kompjuterika, kompjuterike dhe analiza statistikore të cilat ndihmojnë për të regjistruar informacionin për kënaqësinë e konsumatorit dhe që sigurojnë bazën për vendimarrje për përmirësim. Megjithatë, sot Me zhvillimin e teknologjive dhe shtimin e pranis online, kompanit mund të përdorin internetin për marrin e feedbackut. Kështu mund të jetu website i vetë kompanis, rjetet sociale, komentet në një artikul të shkruar online, angazhimi një blogëri për të folur për produktet apo shërbimet e kompanis dhe monitorimi e reagimeve. Do vlerësohet, Nëse kompania kryon mundësi të thjeshta për konsumatorin, për të dhënë për shtypjet e veta dhe në momentin që për shtypjet nuk janë pozitive, duhet të japë angazhimin e vetë dhe të trego që ankesa po zgjithet ose është zgjithur. Pavarësish se një kompani përpi që të kënaqë konsumatorin e vetë, nuk ka biznes që të mos ketë të pak të një konsumator të pak nachor. Ankesat dojen jenë pavarësisht nga dëshira e biznesit për t'i marrë në konsiderat ato, por ankesat mund të ndikojnë negativisht në mbjetesën e biznesit nësa ta nuk trajtojnë me efektivitet. Inkurajimi konsumatorve për të ankuar dhe zgjidhja ankesave të tyre rrit besnikërin e sigurimin e konsumatorve. Kompanit duhet të trajnojnë personelin e tyre për të trajtuar konsumatorit e inatosur, ata duhet të dëgjojnë me kujdes dhe t'i përgjigjit me kujdes konsumatorve të tjilë. Gjithashtu dhe vetë procesi menagjimit të ankesave duhet të monitorohet, të vlerësohet dhe të përmirësohet. Të kjetë parasysh se mënyra se si trajtohet ankesa konsumatorit do përbëjnë ndryshimin mes mbajtjes apo humbjes e konsumatorit. Prandaj, nëse kompania ka një ankes, është e rëndësishme të dëgjojnë, të korkoj të falur, të gjenjë një zgjidhje dhe të komunikoj me konsumatorin për të parë nëse i kën, është i kënaqur me trajtimin e ankesës. Shpresoj të ke gjetur informacionin interesant. Gjithsesi të sugjeroj që si klient, nëse je i pakënaqur, të japësh biznesit mundësinë për përmirësim, prandaj dhe të flasësh. Dhe nëse punon e ke të bësh me konsumator, të mbash parasysh mënyrën se si komunikon me konsumatorin, sidomos me një të kënachur apo të inatosur. Nëse dëshiron të ndimosh dhe të tjerët, mund të komentosh, të pëlqesh videon e të shpërndash, duke shpërihur mirë njohje për mbështetjen të ndë, të falenderoj e suksese.